Dyshoj që po ankohen që nuk po kanë seks me bura edhe çdo ditë po vinë nervoz në punë. Edhe po lexojnë që shkan internet, vetëm me qëllim që me funksionu seksi. Edhe një ditë shoqja po vjen happy në punë edhe tash po i tregon shoqës dytë se çysh ka funksionu seksi, shoqja e parë. Erdhë buri, fatmiri prej punës, i tha shko pastro në banjo edhe hajde në sallon culak. Edhe ai po vjen që është afrimi culak. U afrua, ja preka, në më me thonë bëllet, edhe volt në zeta, fatmiri volt në zeta, qoket, edhe si apreka tha, në zeta me njerë krisi seksi. Edhe tash për e thotë shoqës dytë bënja dhe ti njej qashtë. Nesër më kërpo takot kjo shoqëja e dytë e reht e sakatu me synin e ajtë, ketë ma ve. Qo bu mëre, Sabile që ndodhi, tha adhone njejtë, si kur ti, mas i erë prej pune, i thash, shko pastra dhe hajde së lakë në salan. Ashtu dhe ja boni, që ashtu njejtë ja boni, hamdia, kur ja prej ka koqet, o, këtë të fta. Tha shumë për mëra më dhej, fatmirit në zeta. Ti ka qinë onën të ka re. Për ndryshë zbën mi mojtë koqet në zeta, ndoshit me ditë, si shnësh. Me mujtë nëj redrejnë, ftoft me mojtë, qëtu kërë fleni natën. So ma të freskëta. Me në tërë të të vynë qëtarë se... Edhe më kam thonë mësë në kërës veçat mentorin, si të mësë Ramazan, po nuk për mëjë, si të këthej krytë po i parin delë qëto. Gjëna që së orë frësina dhe që t'jo. E ke bo një përshim, ko gjatë mirë? Kur gjësë është tash qak i mu do këti, kur t'i bë një 40 jetë, një jetë mija. Një pacientë, në spital edhe për i thotë doktori, a për dënë lojmin e mirat të keqin, të parin. I thotë kjo amat mirin, për i thotë doktori, ki me mujt me parku kjerin këtë që vëtë kari. O, nonën e lushet. A mu do ka e posh lushin, me sot ma erët para se mja një gjerimet. Së zëdik, kur erë dhe këtu më duk që e poshë, së kësha po një këtë gjotë. Ma një ju ka të ziku shëllushi. I shkon një femën e për shkon në puf. Kom një moshkit me shku veç femëna, me shku në puf s'kom një. Edhe në recepcion për i thot ajo, a kom me qine se për 20 euro bre. Shumë të rajrit që tu i shkon. Aja për i thot, po tha, shkon katin e parë, janë 5-6 doma në cilin dushin edhe krypun. Kërë po shkon ajo pishe në përdyrë të shkru me magjistër, shkenstar, profesor, mjek, apo këpëton? Edhe po shdyb kjo poshtë në recepcion për i thotë, ku me jetë u ala ili ketë shën profesora, shkenstar, mjek, për i thotë recenisti, pse shka do shtë ti me 20 euro me qi kam një një gjia? Kam një gjia e ko 300 euro? Për e të se këta profesorat, më në tërë që a jeti? Aventori kështu, kam një gjiba mësh. Erë tipi u qeth, tha qeth ma dhe djallin, dhe që shkojt blej cigare. Do me thonë u qeth për veti, e ka ullë djallin aty, tha qeth ma dhe djallin, dhe që shkojt blej cigare. U vanu boba, dhe të shëmbre, pjapën kjo frizeri, tha u vanu be boba e të shkabu, tha nuk e boba em, tha unë e kështë të lytë me shuk, që aty, erë më tha, hajte të qethëm të qaj papoki papore. Me këto i përshëndesa ta dy shokte me Somin edhe Amirin, që qethin. Nonë një qifë shatëve. Ma lapera, ma pisa, me ketë shonë. Do me thonë edhe mushteri që su konë kur atë, se t'hinë, që shpë do me t'i brepë dhe nëne. Do me thonë kur se kam po. Aj, paranoma strika të dite qaj, ose herën e dytë të tretë kur t'vjena aty mu qethë ata. Me rabe, me ketë, qa si bojnë po. Kështu që të fola keni djemë të mi, shihëm nesë, së më bu pa qërë. Jëmë këpullë që një avë, jëmë rrugëve, edhe, do me thonë,
Qëto patika si kum deshqen jo, me bo, mi deshqa ropa, du t'mi rru. A dhe në me zhelesh, nëse s'heken. Hej, a ke mona i vec, a jo? A, gruja. Pse bre o bur për më trathën? Buri. Vaj gru, ti m'ki mu, unë t'këm ti. Aja, shkrije ta kërkën se ka.